Eurodeputeti holandez i Parlamentit Evropian Thijs Reuten i ka kërkuar një shpjegim KE-s lidhur me atë që e cilëson si politikë e pakuptueshme ndaj Serbisë. I drejtë për drejtë në komentet e tij, Reuten thotë se kreu i shtetit serb është duke e shfrytzuar Bashkimin Evropian për fondet dhe në fund refuzon në shkrimin e marrëveshjeve. Sot i kërkova Komisionit Evropian të shpjegojë politikën e tij të pakuptueshme ndaj Serbisë. Vučić e përdor bllokun si bankomat ku merr para. Pastaj kur kthehet refuzon të firmos marrëveshjen e ndërmjetësuar nga BE-ja me Republikën e Kosovës, ka shkruar ai, ndërsa Matej lëshon dhe një apel: ndalojeni këtë financim vetë shkatrues të obstruksionizmit të Vučićit. Presidenti serb deklaroi më herët se nuk do ta lejojë në asnjë formë antarësimin e Kosovës në OKB. Po hime këto që erdhën vetëm 2 ditë pas takimit të 27 shkurtit, ku palët ranë dakord me planin franko-gjerman. I pandikuar sa kaq nga apoimet e Vučićit, kryeministri i Kosovës Albin Kurti diskutoi me ambasadorët e 5 shteteve të Quintit mbi aplikimin e Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës. Në takimin me të dërguarit e Shteteve të Bashkuara, Mbretërisë së Bashkuar, Gjermanisë, Francës dhe Italisë, Kurti falënderoi vendet e Quintit për mbështetjen e tyre për këtë aplikim, procesi për të cilin, siç tha ai, duhet të vijojë pavonesë.